Përshëndetje dhe mirëseerdhet në edicionin informativ të orës 9. Kryetarja e dhomave të specializuara të Kosovës, Ekaterina Trëndafilova, sot do të vizitoj Kosovën, me çrast do të mbaj takim me përfaqësues të shoqërisë civile në Prishtinë. Në njoftimin e dhomave të specializuara të Kosovës, thuhet se kjo vizit ka të bëjë me aktivitetet e programit për komunikim dhe ndërgjegjësim. Në anën tjetër, Partia Socialdemokrate mban protest me rastin e vizitës së kryetares së gjykatës speciale, ndërsa do të kujdeset për ofrimin e sigurisë, mirëmbajtjen e rendit dhe të qetësisë publike gjatë kohës së lëvizjes së eskortës dhe qëndrimit të Trëndafilovës në Kosovë. E në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj Pjetër Shalës. Të martën ka nisur dëshmin dëshmitari 9, i cili po dëshmon përmes videolinkut. Ecim tutje ka vdekur këmsorja që u godit nga një vetur mbrëm në rrugën C në Prishtinë. Policia njofton se rreth orës 20, nga QKUK-ja janë njoftuar se këmsorja me inicialet DG e moshës 56 vjeçare nuk ka arritur të përballoj plagëve të marra nga aksidenti dhe ka vdekur. Lidhur me këtë rast, hetuesit policor të njësitit të trafikut ka nisur një hetim, ndërkaq është arrestuar nga SIA automjetit. Vlora dje ishte e kryeqyteti shqiptarve. Atje u mbajtën manifestimet kryesore për nder të ditës së flamurit, ku morën pjesë presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj dhe kryeministrat Edi Rama e Albin Kurti. Ky i fundit deklaroi se duhet punuar për idealet dhe synimet e Skënderbeut nga Kruja, të Ismail Qemajlit nga Vlora e të Adem Jasharit nga Prekazi. Dita e pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe dalja e parë publike e ushtrisë qlirimtare të Kosovës bashkoi krerët institucional e politik në prekazin historik. Presidenti Avjosa Osmani tha se 28 nëntori është moment reflektimi për atë që heronjt shqiptar kanë bërë për Adheun, ndërsa kryekuvendari Glauko Njufca tha se prekazi është vendi ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit të Kosovës për liri. Nën kryetari i PDK-s Vuran Ismaili, i shoqëruar nga kryetari Skënderajt e drejtues të tjerë të partisë, tha se fati e deshi që komandanti legjendar Adem Jashari të ishte ndër kolosët shqiptar. Gjatë ditës, shumë qytetar nga vende të ndryshme bën homazhe në kompleksin memorial për nder të 28 nëntorit. Në orët e mbrëmjes, homazhe në kompleksin përkujtimor në Prekaz për nder të 28 nëntorit bëri edhe kryeministri Albin Kurti. Ndjekim deklaratën e tij. Për çdo 28 nëntor, kujtojmë e përkujtojmë jo vetëm Skënderbeun në Kruj, flamurin ton kombëtar dhe çlirimin arbënor nga shekulli 15, kujtojmë e përkujtojmë jo vetëm Ismail Qemalin në Vlorë dhe pavarësinë e Shqipërisë, por gjithashtu edhe ditëlindjen e kryekomandantit Adem Jashari dhe njëkohësisht shpalljen publike të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prekazi me epopeën e UÇK-s është shëndruar në kryeqytet të kryengritjes shqiptare dhe këtu ne e kuptojmë se sa i lartë ka qenë flimi, sakrifica, çmimi për lirinë të cilën e gëzojmë e ndaj të cilës duhet të sjellemi me përgjegjësi institucionale e qytetare. Lavdi Jasharajve, lavdi kryekomandantit Adem Jashari, lavdi ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të gjithë dëshmorëve të kombit. Liderët opozitar të Kosovës uruan me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi u ka uruar 28 nëntorin të gjithë shqiptarve, posaçërisht çlirimtarve që ndodhen në Hagë. Kurse kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku rikujtoi se kjo datë historike u fitua me sakrificë. Në këtë ditë kryetari i AK-s Ramush Haradinaj deklaroi se asnjë popull nuk e ka të mbushur kalendarin me data e ngjarje historike si populli shqiptar.
Edicionin e vazhdojmë me lajmet e tjera. NATO ka uruar Shqipërinë në 111 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. NATO ka publikuar një ushtar duke mbajtur flamurin shqiptar, teksa në postim fton vendet antare për të festuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë. Por për te festimeve, NATO ka një shqetësim për Ballkanin Perëndimor. Shefi i saj Jens Stoltenberg përmendi tensionet në vendet e këtij rajoni, kurse përfaqësues i lartë për politikë të jashtme i Bashkimit Evropian Josep Borrell deklaroi se antarët e Bashkimit Evropian janë të angazhuar për paqen në Ballkanin Perëndimor. Të ndërruar shikues, ishte kjo e tëra edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.